would have been okay to use those materials kishte okay, do të ishte në rregull për të përdorur këto materiale për luftën e Kosovës që ka ndodhur gjatë 98-s dhe 1999-s. Nuk e di. Nuk jam avokat, pra nuk e di, nuk e di. I don't know. I can't. Nuk e di. Nuk mund të përgjigjem. You cannot answer, but nuk mund të përgjigjeni. Po pra flas për diçka për të ndryshme, 20 vjet më vonë. 20 vjet më vonë. 15. 15. Ndoshta 15. The prosecutor used prokurori ka përdorur ato materiale në ditën e parë dhe në ditën e dytë të gjykimit. A mendoni se prokurori është përpjekur që të krijoj një situatë të re kundër Thaçit, Selimit dhe të tjerve. Naturisht, prokurori do të bëjë gjithçka që të që rasti ti të fitohet dhe do të përpiqet që të shfrytëzoj çdo gjë. Por nuk mendoj se do të ketë shumë sukses. I kam vizituar të gjithë. Po. And what was the situation? Cila ka qenë situata? Çka keni parë? Çka keni diskutuar me ta nëse mund të flasim për këto gjëra? Janë biseda private, janë biseda në bazë të rregullave të Chatham House. Janë shumë miq të mirë. Askush nuk po shiqon pamje politike apo partive politike të ndryshme, nuk e kam pasur një mbres të tillë. Ata janë aty bashkë, janë së bashku. Dhe natyrisht pikrisht këtë duhet ta bëjnë që të mos lejon që të vihen kundër njëri tjetrit dhe këtë prokurori do të mundohet që ta bëjë, që të shohë nëse mund të shfrytëzojë njërin apo tjetrin. Por a mund të ndodhë një situatë e tillë siç e pat personalisht? Nuk kam pasur një ndjenjë të tillë, kam pasur ndjenjë që ata janë shumë së bashku. Of Mr. Thaçi and Mr. Selim and Veseli and Krasin. Do you see it prepared? Por çka mendoni për zotin Thaçi, zotin Veseli, Krasin që dhe Selimi, a janë të përgatitur? Është shumë vështirë, ka shumë për mbrojtjen se ka shumë gjëra. Ndërsa është edhe teknik, për këtë arsye nuk jam edhe i dhëtari kësaj gjykate. Pa, sepse ata po i bëjnë rregullat e tyre vet. Because it's a special court. Është gjykatë speciale dhe natyrisht nuk funksionojnë në bazë të rregullave të vërteta, janë si gjykatat por janë tjera, por janë pak më fleksibile. Dhe nuk është një ligj i vërtetë ndërkombëtar për këto raste, për këtë situatë. Ende mendoj se është shumë sepse qeveria ka qenë e përfshirë në themelimin, por ideja ishte që të jetë një gjykatë kosovare me seli dikun tjetër, u zgjodh Holanda në fund, por e bazuar në ligjet e Kosovës. Por tani nuk është kështu, tani është një gjykatë hibride, si që po e quajnë. Po çka është hibride? Çka është ajo? Mund të bëjnë çka të dojnë, që më dojë se është pak sa e çuditshme. Ligjet kosovare dhe institucionet kosovare, a kanë kontrol mbi gjykatën speciale edhe pse gjykata speciale është themeluar nga Parlamenti i Kosovës? Është shumë e çuditshme, nuk mund të kesh asa pel. Nuk mund të parashtrosh, të apelosh në një gjykatë në Kosovë. But why do you think say it and then it's actually it's a Kosovo? Kështu, pse thuhet që është gjykatë e Kosovës? Kur even the translators are as përkthyesit nuk janë nga Kosova, por janë shqiptar nga Shqipëria. What
Pse mendoni se kjo ka ndodhur? Trust, but still, maybe they... Për shkak të besimit, por është shumë e çuditshme se nëse nuk i besoni njerëzve nga Kosova, atëherë pse ju besoni atyre nga Shqipëria? Pse? That is a strange thing. Është e çuditshme. Because I would think that many people... Do të mendoj se janë shumë njerëz në Shqipëri që janë po aq patriotë ata.